Ajo të cilin do keni rast tashini sonte në privé, e di sigur që ju ka marrë shumë malli për të. E kam fjalën për Adelina Ismailin, e cila erdhi në Kosovë për një tjetër çështje, por nuk pati mundësi të ikte nga Kosova pa u ndaluar nga kamera e privés. A do e lë ajo muzikën? Me çfarë do merret tani? Dhe si po jetën koha me djalin e saj Uliksin? E ndjekim bashkë materialin e radhës nga Artan Telaku. Për s'kone u e Adelina me? Me që pak më falni? Unë fol! Sa herë që përmendet emri Adelina Ismaili, interesimi në publik është tejet një madhë. Sidomos viteve të fundit, pasi që artistja e njohur është larg Kosovës, e paraqitjet mediatike janë të pakta. Tërmet në shtyp, Adelina bëri këtë javë, ku përmes rrjeteve sociale paralajmëroi një koncert në Gjilanë. Jo vetëm media, por edhe publiku ishte interesuar për këngëtaren, pasi që e gjithë salla e sporteve në Gjilanë ishte e stërmbushur dhe duart torkitjet për Ismailin nuk ndalonin. Emocionet nuk mungojnë as te këngëtarja, por që tani ndryshe prej herave të tjera, kur këndon, mendimet e saj janë diku tjetër. Menimi parë sonë të okon, ku ku qashtu bua i vogli për djallin, po 48 orë para se menis me knu, gjithmonë kom stres enorm. Edhe sonë të e kom pa që është justifikum, se shumë njerës është të dyqysh, edhe shumë... Shto që menimi parë që mundet në shku është... O zot, ishala, gjithka shkon mirë, ishala knaqe. Gjithë duar trokitja e dashuria e publikut pa dyshim që e bënd të ndihet mirë, por pavarësisht kësaj, Adelina duke së është 100% e sigurt kur është fjala për karrierën muzikore. A do të kthehet plotësisht në industri muzikore? Jo. Taman si këngëtare, jo, kur mu. Zbesoj. As prej këtë fejë. Nuk besoj, si këngëtare, kështu me hi, me knu, me dal, me asi, jo, ashtu jo, veç mu këthy po. Po, ama në tjetër sen, në këtrim, këthejme. Për mes kësaj deklarate, Adelina zbuloj se rikëthimin e ekran do të ndodhë, por si aktore, e madje ka diçka konkrete në këta aspekt. Hajtë e shohim se s'pukëtëm i zbulu se halas kom kry kur gjo. Halas kom sështë përfundu kur gjo, veç fillimet jo. Për te anës profesionale, Adelina për herë të parë në ekran flet edhe për ndjesinë e saj të re, atë të së qenurit nën. Edhe pse jeta e saj nuk ka ndryshuar, po thuaj se as pak, Uliksi ka ndikuar që të gjitha planet, mendimet e gjithçka tjetër të sillet rreth tij. Krejt është njëjtë, veç se tash në vend që me mendu, për shembull, të shikoj make-upin, flokë, çka tha kë, çka tha ai, unë veç mendoj, o zot, çfarë kam reaguar i vogël, nëse më sheh ose a është mirë ose krejt bota për atë më e mukall, më intereson tjetër çka, është tjetër. Mos thon tjetër botë, se pak a shumë kom me të njëjtë në gjithçka, nuk kom ndryshuar shumë. S'kam pas probleme me hormoneve, veç mendimi i parë instinktiv është ai. Nuk mund të lihet pa përmendur edhe fakti që pas lindjes, Adelina është kthyer në super formë trupore, ashtu siç ka qenë gjithmonë e po të njëjtin humor. E di çka ka thonë Dini, Gjiro, Miri, Ndali, Nadon, këto po lesë s'ka kur që... Prive!